Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë për të parë edhe disa nga lajmet kryesore të ditës. Do ta fillojmë me ditën e parë të shkollave që ka bërë kishte grumbullime kaotike prindërisht dhe nxënësisht, sidomos gjatë ndryrimit të turneve. Kjo ka hedhur poshtë të gjithë protokollin e masave anti-Covid. Kemi qenë dëshmitar të dështimit të zbatimit të këtyre protokolleve, qoftë në Tiranë, qoftë në rrethe. Materialin fillim do të na ndjek, do të na mësoj se çfarë ka ndodhur në Tiranë, ose ta ndjekim dhe më pas shohim se çfarë ka ndodhur në rrethe. Në orën 8:00 të mëngjesit të së hënës, nxënësit ju drejtuan shkollave pas 6 muajsh. Të vegjit ishin të shoqëruar nga prindërit me maska dhe duke ruajtur distancën. Por, ky rregull gjati vetëm në hyrje. Pas pak orësh, kur nisi ndërrimi i turneve, gjithçka doli nga kontrolli. Ora është 10:00 që përkon me ndrimin e turneve, pra tashmë sapo ka përfunduar turni i parë tek shkolla Lidemi dhe nis turni i dytë. Situata është tetë kaotike. Nëse flasim për distancim fizik, ai nuk ekziston. Në regjim pandemie, bazuar në protokoll, policia qëndron në ambientet e shkollave për të ruajtur sigurinë dhe zbatimin e rregullave të distancimit social. Por vetë drejtori i sigurisë në policinë e shtetit, Gjovalin Loka, shkoi në ambientet e shkollës Alidemi, kur ambienti ishte bosh. Në të gjitha shkollat e vendit dhe përreth ambienteve të tyre do të ketë prezencë të shtuar policisë së rendit dhe të policisë kriminale, me qëllim vlerësim, sqarimin në kohë dhe ndjekje me përparësi të informacioneve për parandalimin e çdo akti të mundshëm kriminal në ambiente apo përreth tyre. Në fakt, në çdo shkollë duhet të ndiqet një protokoll i veçantë sigurie për të parandaluar përhapjen e Covidit, matja e temperaturës së nxënësve, përdorimi i maskës dhe dezinfektimi që në hyrje. Prindërit janë të shqetësuar jo vetëm për turnet, transportin, por edhe për formularin e vetë deklarimit të shëndetit të fëmijës, i cili u jep atyre kompetencat e një mjeku që gjurmon virusin Covid. Kaos, sot është që organizimi organizuar, sot është kjo shkollë sot ka marrë fund, po themi për klasën e parë, në qershor kur ka marrë, ma kanë regjistruar fëmin me një mësuse tjetër. Në korrik më thonë nuk është ajo mësuse, nuk e di problemin. Të shtunën më thanë që ka ardhë mësuse, në kanë qumë mesazh, vim sot, është mësuse tjetër. Nuk del mësuse me marrë fëmijët, janë futë fëmijët në shkollë, nuk janë me mësusën. Si u duket formulari? Idiotësi me brirë. Kaos, po është shkruar për herë, nuk është shkruar vetëm sot. Nën moshën 18 vjeç nuk mund të firmosi dhe nuk mund të jetë përgjegjës për atë që firmos. E kanë gjithë javës goca do vinte turni i parë, kurse sot pas orëllasin i vër korridor. Ka dalë turni i dytë. Fëmia është aty në borë, ja shiko. Asnjë nuk vjen me e marr. Të paqen do rri, a do rri turni i parë, turni i dytë, turni i tretë, ta dimë edhe neve. Nuk ju kanë njoftuar deri më tani se çfarë? Jo, vetëm tash morën vesh jeni në 9, pastaj shkem në 9 në orë 11. Zonësit e 9 vjeçares, mes emocionesh, shprehen se janë të gëzuar për rikthimin në banka, pavarësisht bezdisjes që u shkakton maska apo distanca me bashkëmoshatarët. Si të duket pasi nuk do të duhet të qëndrosh shumë afër me shokët e klasës? Çi vështirë. Si të duket tani që do jesh me maskë, të bezdis maska? Ja. Është më mirë mësimi në shkollë se sa mësimi online? Mirë në shkollë. Se më son edhe më mirë se më online rri, i on telefon kështu. Me maskë qëndrove? Po me maskë. Të bezdisë? Pak. Po mësuesja si ta shpjegoj mësimin? Me maskë. Në klasë na u mor fryma, ishim gati duke flasur nga kjo pjesa këtu. Dhe tani e hoqja pak sa për aerosje, po të ta vë prapë. Më të vështirë kanë nxënësit të cilve u ka rënë mësimi turni i dytë. E në vazhdim, ata presin në oborr ose jashtë shkollës. Përse po pret tek porta shkollës? Që të shkojnë në mësim. Çfarë turni e? Turni i dytë. Do të thonë ti ke ardhur prej orës 8 të mëngjesit këtu dhe po pret. Po. Për të futur në orën 10. Po. Për të ruajtur distancën e nxënësve, mësimi do të zhvillohet me 2 deri në 4 turne, në mënyrë të tillë që të shmanget fluksi nëpër klasa, pasi nëpër banka lejohet vetëm nga një fëmijë. Dita e parë vitit të ri shkollor, dëshmoj se protokolli i firmosur nga autoritetet e shëndetësisë dhe arsimit vështirë të funksionojë. Shohim tani çfarë ka ndodhur në rrethe ku dhe atje nxënësit janë rikthyer në shkolla, ndërkohë që prindërit ndryshëm kanë shprehur frikën e infektimit të mundshëm nga koronavirusi. Kemi parë edhe në qytete të ndryshme të vendit, sidomos në qytete në rrethe që kanë pasur probleme me shkolla të shëmbura gjatë tërmetit 26 nëntorit, radh prindërish në hyrje të shkollave. Këta nxënës janë të detyruar ta braktisin mësimin në shkollën e fshatit, jo nga dëshira, por se kjo godinë është e shkataruar.
ndodhet 10 kilometra larg qytetit të Florës. Shkolla Hajreddin Haxhiraj në fshatin Kërkov nuk një asnjë investim për vitesh. Për të mos humbur vitin shkollor, edhe pse larg, një pjesë e prindërve kanë zgjedhur të çojnë fëmijët në Florë. Për të shkuar në Florë paguajmë 35.000, jemi 3 veta, me një fjalë 3 nxënës që shkojmë, jemi 3 motra që shkojmë në Florë. Dhe nuk është e mirë që fshati Kërkov, duke pasur shkollë, të ngrihen nxënësit dhe të shkojnë në Florë. Në shkollë mungojnë kushtet, deri tek tualetet. Problemi i dytë është se edhe banjat e shkollës nuk funksionojnë. Është shumë pistë dhe boleri që ne kemi çuar është marrë vetëm si vendim nga prindërit, duke dhënë lekë dhe duke blerë tubacionin dhe gjithashtu dhe bolerin. Në Florën nxënësit nuk duken edhe aq të shqetësuar. Për mendimin tim çdo gjë është e pranueshme dhe mund ta vazhdojmë mësimin. Një nxënës për bankë bie. Sbesoj se do kemi probleme. Nuk kam frikë, seriozisht. Po të zbatojnë masat, normale që është sigur, po të zbatojnë distanca, maskat, disfektimi duarve, është nëse normale që është siguria kjo është. Në Durrës prindrit nuk janë treguar as pak të kujdesshëm. Si të shihet nga pamjet, ata janë grumbulluar pranë derës së shkollës. Shumë prej tyre nuk mbajnë maskë. Edhe pse fëmijët i kanë pajisur me maska, në Lezhë vetë prindërit nuk e kanë respektuar këtë mas. Më problematike, ka qenë distanca që nuk është respektuar në asnjë moment. Prindërit ndjehen të pasigurt për fëmijët e tyre. Ka masa mbrojtëse, është dezinfektimi i durrve, është maska, pavarësisht se kanë klasën e parë dhe nuk lejohet me vënë maskë, kupton apo jo, pa isur me libra. Shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë. Për klasat e para nuk besoj që është normale, sepse një fëmijë mund të rrihet shumë afër njëri tjetrit dhe për qafimet një fëmijë kaq të vogël, gjatë deri në 7 vjeç nuk mundesh të ndalosh dot. Janë gjona të reja që kanë noth, kështu që do të përshtatna. Në Korçë, në ditën e parë të shkollës, mungonin termometrat. I kanë shoqëruar fëmijët dhe mbesat për në mësim, por meraku është i madh. Me shumë siklete për ne prindrit e pare punës, emocione shumë për fëmijët, po do përshtatemi. Me maska, me dezinfektimi kemi blerë, të tëra ja kemi marrë. Me porosi, porositim, një kemi. Edhe në Berat, viti shkollor nisi me pasiguri për prindrit. Mësuesit e nxënës në disa qytete të vendit nuk kanë mundur të rikthehen në shkollë ditën e parë pasi janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Mësuesit në fakt janë zëvendësuar dhe kjo nuk ka ndikuar në fillimin e ditës së parë të shkollës. Teksa përgatiteshin për nisjen e vitit të ri shkollor, disa arsimtar janë infektuar me COVID dhe janë izoluar në banesat e tyre. Në Tepelen një mësuese dhe një sekretare në gjimnazin Abas Sheu janë infektuar nga koronavirusi. Ato rezultuan pozitive ditën e diel. Pavarësisht rasteve, procesi mësimor në shkolla ka nisur. Kemi mësues të konfirmuar me COVID, të cilët janë karantinuar dhe respektojnë gjithë protokollin dhe rregullat që duhet të ndjekin. Në të njëjtën kohë, këta mësues janë zëvendësuar nga mësues të portalit Mësues për Shqipërinë. Ndërkaq edhe në Korçë, dy mësues, një që jep mësim në një shkollë nëntëvjeçare dhe tjetri në gjimnaz, 3 ditë më parë janë konfirmuar me COVID-19. 4 nga kolegët më të afërm të tyre janë vetë karantinuar. Edhe në Libohov, një mësuese rezultoi e prekur të premten me koronavirus, por mësimi ka vazhduar pa probleme. Edhe në shkollën Lef Salata në Vlorë, dy mësues janë prekur me COVID-19. Burimet thonë se ato nuk janë paraqitur në shkollë. Përgjigjen e tamponit e morën 4 ditë më parë dhe janë vetë karantinuar. Ndërko pjesa tjetër e stafit mësimor pas testimit ka rezultuar negativ. Dita e parë shkollës nuk ka nisur mbarë dhe për një nxënës në një prej gjimnazeve të Elbasanit. Me nisjen e sezonit të ri shkollor në qytetin e Elbasanit, një librashitës dhe një mësues së bashku me një nxënës në vitin e parë në njëri nga gjimnazet e këtij qyteti kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Pak ditë pas paralajmërimit për lënien e postit nga ana e Besa Shahinit, e cila deklaroi se do të kthehej në Kosovë në fund të mandatit, ministri i ri i arsimit do të jetë Vis Kushi, deputet e Partisë Socialiste, në një transmetim pak më parë në RTV, krejt papritur, pa njoftim, Besa Shahini u hoq nga ministre e arsimit dhe këtë detyrë kryeministri Edi Rama ja besoi deputet e Socialiste Vis Kushi,
Zoti Rama ka shprehur keqardhje dhe për largimin e Besa Shahini duke vlerësuar atë për punën e bërë në këtë dikaster. Ndërkohë që ministrja Shahini, ish-ministra Shahini ka thënë se arsye e largimit është fakti se e ka të vështirë që të vazhdojë edhe një mandat tjetër larg familjes së saj që ndodhet në Kosovë. Në fjalën e saj, ministrja e re e emëruar Evis Kushi u shpreh se pavarësisht punës së deri tanishme ka akoma shumë për të bërë për arsimin. Kujtoi që Evis Kushi është deputete e zgjedhur që në 2013 në qarkun e Elbasanit është pedagoge lindur në 75-ën. Dhe do të shohim se si do të punoj në vazhdim kur arsimi ka kaq shumë probleme. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Sandra Lesha ka deklaruar se do të jetë në detyrë deri në ditën e zgjedhjeve të ardhshme, deri në zgjedhjet e ardhshme, duke folur nga Shkodra, Sandra Lesha ka reaguar dhe për akuzat e opozitës për drejtues të lartë të ndryshëm të policisë. Kemi garancitë plotë se me policia e shtetit edhe me masën që marrin në përforcim strukturës së saj do të jetë absolutisht e aftë për të menaxhuar situatën e zgjedhjeve dhe Shqipëria do të jetë pa diskutim zgjedhjet më të mira në historinë e saj. Me apo pa ju? Me. Keni një koment për deklaratën e Partisë Demokratike lidhur me disa drejtues policie, të cilët dyshoj se kanë qenë eksponente. Nuk kam komente, di që për drejtuesit e policisë kemi ngritur një strukturë të pavarur që merret me vetingun e tyre dhe do t'ja lëmë asaj të shprehet për secilin emër për emër.